Gjemble mami. Është e madhe. Është e madhe çanta. Ktheu nga mami. Ktheu pak nga mami. Do mami. Ktheu pak nga mami. Shiko. Shiko që kam te dora. Mos lëndoni nëna syrin e pagjumë të gjithë Oj, siguroja Ai të lumtur ti shikoni dhe fëmijët në gjithë globin anë e mbanë të gjitha do i dhuroja. Ky, jo, Kush është ajo? pjesë. Jo, është plasmasi mami që ja vëm karrocës kur bie shi. Hadi babi. Hadi. Tamam bakalım. Ja, okay. On a long clap, clap, yeah, clap, clap, twos, twos. Next E montoj papi atë? toy. E montoj. E toy. Se babi e bëni gabim. Me gabim. Ah, chu, E pqiu. chu. Babi bëri gabim babi, eh? Yes. So, do it qafa babi. Apo, jo, hajde. Apo. Si qafe babi ti. Ku me hipur? Unë vite lo të kali. Jo. Kali babi. Lopa. Nana. Ka flok, lopa. Kush është kjo këtu? Ti babi ka flok, lopa. Ka flok, ti babi. Tuqi. Si. Kush është këtu? Mu. Kush është? Kush është? O më të nuk. E I E I O. Wait, wait, wait. How wait. Qa. Come on, Qa. Body wants to play. E qa. Rej, rej. Qa. Wants to play. Gjë, gjë, gjë. Rain, Ha? Ha qa. rain. E nëse thot, Ja. Tu. Rain, rain, go away, Kari wants to play. Rain, rain, go away, teze wants to play. I ka sër me radhë. Rain, rain, go away. Come on, Tuqi. another day. Lucy wants to play. Rain, rain, go away. Lucy mami. Daddy A, Lucy mami. play. Kush është gjaxhi? Ti je a Lucy. Gjaxhi. E gjë për dili. Gjë për E di, ashtu tha me dje kur erdhi, kur do vite hëna. Mos ajo kal. Motla. Oj e ka? To ka motla zimër. Kutuka, du që motla, të kutuku. Mirë dita të dashur miq, sot është e shtunë, edhe unë e Katalia jemi këtu te këndi i kuzhinës. Siç e shikoni, kemi shumë gjëra të ndryshme këtu. Do të bëjmë një ëmbëlsirë, por edhe do të bëjmë edhe drekën. Më shumë drekën unë do ta bëj për Katalian, sepse sot Katalias do t'i gatuaj salmonin. Salmonin zakonisht ja bëj një herë ose dy herë në javë. Do të bëjmë edhe një ëmbëlsirë që kam parë në internet, madje sot në mëngjes e pash. Dhe me qënë se ishte me shumë pak përbërës dhe të gjithë përbërësit më ndodhen në shtëpi, thash pse jo ta provoj dhe do ta provoj në një tavë kaq të vogël që është jo më e madhe se pëllëmba. Gjithashtu kam nxjerrë edhe këtë tavën që është pak më e madhe, edhe kjo prej qelqi, që do të vendos drekën e Katalesë. Salmonin do ta bëj me brokol, patate, karot edhe misër. Dhe me qënë se të dyja do të piqen në furrë, prandaj dhe i kam nxjerrë një herësh të gjitha këto për t'i bërë një të kohë në furrë. Tani vazhdojmë me ëmbëlsirën, do të përgatis ëmbëlsirën një herë, e cila kërkon një vezë, rrahim vezë, tani këtu kemi kos, por këtu brenda kam shtuar edhe një lugë e gjysëm mjalt. Këtu ishin 100 gram kos, një lugë e pak gjelle Jo, me një lugë niseshte, do të hedhim edhe pak vanilje dhe gjithashtu luleshtrydhe edhe mjedra. Ishin gati 8 mjedra, nuk ishin shumë të mëdha, edhe dy luleshtrydhe siç e patë. Dhe gjithashtu edhe pak vaj, shtojmë edhe pak vaj për të lyer këtë tavën ku do të vendoset kjo ëmbëlsira. Kam hedhur vajin e ullirit në këtë kavanozin këtu. E me lu. Ta bësh ti? Yes, Po jo, mami, ja, e mbarova, e mbarova. E E mbarova, bën ti. e mbarova me ma. E bën lu. Më fal, më fal. Herën, ja kur të bëjmë këtë drekën tënde, perimet edhe peshkun, do ta hedhësh ti vajin, okay? Ta lyesh ti. Tani, derisa unë të përgatis edhe drekën e Katalesë, të ndes furrën, se harrova që ta ndizja pak më parë. Vetë, më bëj shumë mami. E më fal, bëra zhurëm. Mos bëj zhumël, thot Katalea. Po, Katalea, ke të drejtë, mami. Ja, ja, ja. Qëroj tani këto shpejt e shpejt. Ato. Ke ftohtë? Shake, Pse gënjen? Madje u bë vapë tani. Edhe do të bëhet edhe akoma më shumë. Baby shark, tu tu, baby shark. Mami shark, Katalea. Katalea shark. Katalea shark. Edra shark, tu tu, Edra shark. Edra shark. Aha. Baba shark, tu tu, Baba shark. Nena shark, tu tu, Nena Nena shark. Aha. Gjyshi shark, tu tu, Gjyshi shark. Gjyshi shark. Ti vëm edhe patate. Lajmë perimet. Do kaloj? Jeto. Do kaloj. Yummy, yummy. Edhe misri do ta grij kështu. Edhe piper. Edhe pak vaj. Edhe pak vaj? Po, mami, edhe pak vaj. Marrim salmonin. Gjithashtu dhe salmonit i hedhim pak piper, kripë, pak vaj. Do ta mbulojmë një herë me letër kuzhine. Dhe më pas do t'i vendosim letrën aluminit, sepse unë nuk dua që alumini të preki në ushqim. Tani jemi gati edhe Korali nuk po duron më. Edhe këtë, po, ëmbëlsira. Dhe tani e ulim në 180 gradë. Dhe tani do t'i vë nëpër vende këto gjërat që janë këtu, derisa të mbarojnë ato së pjekuri. Dhe me Koralin këtu në krah. Do ta ndihmosh mamin ti, Katalia? Aha. Si do ta ndihmosh mamin? Dhe një ditë e kisha harruar fare sepse e kisha futur atë kutinë tek dollapi i Katales, siç e ka pasur dhuratë që kur ka lindur nga një person që është me post të lartë në zonën e veriut këtu në Angli. Njëkohësisht është edhe klient tek restoranti jonë. Dhe kur ka lindur Katalea ka bërë këtë setin, lugë pirua edhe thikë. Kanë një material shumë të mirë, janë goxha të rënda, për ju që më ndiqni që nga fillimet e mia, e keni parë dhe videon kur ua kam treguar si dhuratë, por gjithsesi ta shikoni edhe kështu nga afër, kështu e kanë bishtin të treja. Katalea ka filluar tani të hajë me këtë setin, me qënë se e kishte nxjerrë dhe e kujtova që t'ua tregoj edhe juve. O zemra, mami ti. Të litë. Si Ibrahimi. Si të qesë, me ma? I bukur. Ti më e bukur. E balon. E baloj. Po pse me dy herë baloj ajo? Ja, ëmbëlsirën kam goxha që e kam nxjerr, madje është ftohur, pothuajse është ftohur plotësisht, është pakëz e vakët. Um, dhe tani sapo i hoqa tavës, ja të jep mami, se s'po pret Katalia, po unë desha që të hante pak tavë Katalia. Sapo i hoqa tavës atë letrat, që ta lë edhe një 5 minutë që të bëhet. Ja, mami, ja, ja, hajde, hajde, hajde të provojmë ëmbëlsirën, hajde të provojmë ëmbëlsirën të parë. Hajde. Na, na ëmbëlsirë. Ja të marrë mami një lugë. Tani, për sa i përket ëmbëlsirës, mua personalisht më pëlqeu. Ju e patë dhe nga sasia e përbërësve që u përdorën, gjithashtu edhe nga ëmbëlsia që u fut, pra vetëm një lugë e gjysmë mjaltë dhe kuptohet që nuk ka dalë shumë e ëmbël, kjo varet nga preferencat tuaja se sa të ëmbla i doni ëmbëlsirat, por mund të them që ishte një shije e veçantë, e lezetshme. Tati mami nisu. Ose mamel. Ta mori, a? Mamel plap. Me plap atë. Ja, nuk ta mel, mami, nuk ta mel, se nuk e dija e ta mali. E që i bën ti ashtu kolalit? Që i bën, mami? All right. All right. Kujdes, na, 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 kujdes. T'ia lysh me krem. Po mirë, e vizitove ti, e vizitove Koralin. A? Mhm. E si ishte Korali? Wow, si e ke bërë vendi. Të pi një çaj Korali. Ha? Si ishte Korali, mirë ishte? Apo sëmur? Jo, të pi çaj. Të pi çaj. Okej, bravo. Ja piu çaj. U, ka. Ti masësh, ti masësh të matulën, po. Ashtu shkundet. Okej, kujdes se i binte koka Koralit me atë. E matja, boll e shkunde. Hm, Te veshi. Se. E po boll të shti? Nuk ka gjë. Nuk ka gjë. Bëzi atë. T'ja zbërthejmë, jo, jo, jo. Matja te veshi, se matet edhe te veshi temperatura. Ej, ik se po qan, ik se po qan. Bravo, ik. Se s'ka temperaturë. Away. If you happy, I'm in a trophy. Hooray! If you happy, Alina, I will show you what. If you happy, Alina, trophy. Hooray! Se pra i me ti. Mirë, ha. Okay, yeah. Ha tani, ha kivin, mami, ha kivin. Miss Ha kivin. Miss Body hat dolly sex sex sex. E shifo toko tok pa quick quick quick. The doctor carries back in the sun. And oh do we kata kata. And oh do we shuki sek. 7 past to bed. Straight to bed. Bed, bed, bed. Back boys. Bed, bed, bed. Bravo. Haje tani. Haje kivin, mami. Nuk e do. Nuk e do. Qysh nuk e do? E telefonine. E pe telefonine. Munu gjot. Munu gjot. Qamila je. Shpirti im. E telefonin të drejt. Oh, kokta si mami. Çika di bukla. Ta. Ja. Mos më bëj të rinjt ashtu. Mos më bëj të rinjt. Ku ti motila? Ku ti motila login? Ku est? Korali i bukur, u dirita ime ti, u bukur o mami ti, u shpirt. Jo, a. O mami, se e bezdis o biri. Jo, nuk e bezdis. Po e bezdis se është e vogël, se nuk di ajo të thotë të ik. Se të rritet e pak, se ta ndreq Pa qefin. panik. A panik. Pa panik. Uj, shpirt. Ta? Ta? Ku e gjë më të la vogël? Ku e gjë më të la vogël? Ku e snutja e vogël? Tirit? A do flashi? Foltinuse? Uj, zemër. E? Uj, tirit. Uj, shpirti. Shkuj, mami, të shkuj. Bëj video, mami. Ja, po. ha. Are you ready, daddy? Yes. Are you ready? Ah. Teletubbies, Teletubbies. Lau. Si ati mas muzika. One, two, three, four, five, six, seven, your feet. Aha. Okay. Bravo. Shoulders. Let's clap. Let's clap. Aha. Raise your shoulders. Teletubbies. Po tjetër? Teletubbies. And please. Let's clap your feet. It's too big. It's too big. Dinosaur, stop look. Çfarë s'me ma? Si kom po e bën ti? Ele Katalia. Si... Unë dhe Korali po rrim këtu te divani, Korali sa piu, ndërkohë Katalea me Arsenin janë jashtë dhe po rregullojnë këtë bahçen nga mbrapa, do me thënë barin. Bari në fakt që kur është mbjellë, që kur kemi ardhur te kjo shtëpia këtu, që i bie 5 vite, nuk ja kemi hequr asnjëherë atë barin e vjetër dhe nga lagështia pastaj ai bari i vjetër krijohet si në formë myku. Sado që makineria e korrjes e pastron, por jo në thellësi, kështu që Arseni u interesua, pa edhe në internet alternativa të tjera dhe vendosi që të merrte një makineri tjetër, që është kjo që sapo pat tani. Kryen funksionin që i nxjerr nga thellësia të gjitha ato barërat e vjetra që kanë ngelur. Edhe siç e pat tani, ajo e ka koshin, por nuk e di pse Arseni s'po e përdor atë. Ja, ku është edhe. Dhe kështu duhet që ta bëj të gjithë bahçen. Edhe Katalia që vjen vërdallë nëpër bahçe duke kënduar. Shpirti. Po, ça të ka bërë mami ty? Ça bëm bashkë ne, ça i bëm bashkë se? Bashkë i bëm. Biskota me forma. Me forma, biskota, okej. Ja dhe biskotat me forma, që i bëm me Katalean. Jam ftohur tani, mami. Hmm, more kariken ti? Hajde. Okej, ha, hip. Tip mami. Open, open. Wow, shikoni çfarë i ka bërë mami Katales. I bëm bashkë ne këto. Ja prit i vë, prit, prit. I vëm këtu. Ne përdorëm këto format që i erdhën Katales me ato lodrat e fundit që pati për ditëlindjen. Edhe ishin kështu. Por faktikisht këto përdoreshin tek ato plastelinat që kishte Katalea, por nuk i përdori te plastelinat. Edhe unë i thash të t'i mbajmë që të bëjmë biskota. Dhe sot përgatitëm biskota. Këto i bëm me forma, pastaj këto i bëra unë thjesht kështu me dorë rrumbullake. Për të mos humbur edhe shumë kohë, mjafton sa i plotësova dhe qefin Katales që bëri këto format. Dhe përbërësit që përdora ishin të gjithë përbërës organik. Katalea i hapa me rak edhe nuk i kam bërë shumë të ëmbla që të mos kenë shumë ëmbëlsirë brenda. Janë të mira? Ë? Shumë të mira. Ta provoj dhe mami një? Këtë rrumbullake të provoj mami? Ha, ja po mami. Atë më kam, më kam. Jo, jo, këtë të vogël. Këtë të vogël do mami. Këto mund të shoqërohen me çaj ose me kafe. Shumë të mira pas kanë dalë vërtet. Dada hauntken. Dada hauntken. Where are you going today? Good morning, sir, replied Jack. I'm going to the market to sell my cow, She is a beautiful cow. said the man. I will buy Bess, and I will give you a very good deal. How much will you pay for her? I won't take less than 5 gold coins, said Jack. Osk edhe nuan si no. Ata vesh babi i lekun e Na shkoj mam shish e leku saj. Që do veshësh ti? Që do veshësh sot? Që do veshësh sot ti zemër? Ishi i lekun? Pasi veshin atë, të gjupin lek, atë. So, tot, mbase do dash jashtë. O, që do veshë Nucja? Je. Ush, ne. Ah, E, Hajde, hajde, hajde. e, cila mane. Je shumë ti. të kështot. E i pasia. Wow, qa elefanti! Pace! Mirëdita, si që pat në mëngjes, Katalea ka veshur kostumin e elefantit Elmer, sepse sot është dita botërore e librit dhe të gjithë fëmijëve u është thënë që do të veshin një kostum me një personazh të një libri. Faktikisht këtë kostumin unë nuk e bleva, sepse ne u lajmëruam pak me vonesë që do të visheshin me një kostum, por e morëm tek mbesat e komshijes këtu përballë dhe do të vishnin vetëm kostume të tilla për sot dhe jo uniformën. Tani, me qënë se ndodhem këtu tek dhoma e Katales, dua që t'ju tregoj edhe disa dhurata që kanë ardhur më së fundmi, si për lindjen e Koralit, por ashtu edhe për ditëlindjen e Katales. Ky libri është për ditëlindjen e Katales, është edhe në shqip edhe në anglisht, dhe e ka bërë një grua e moshuar që është kliente e restorantit dhe nuk e lë Katalen për asnjë lloj rasti, sidomos për ditëlindjet. Edhe vjet i ka bërë një libër, një libër që është në anglisht, kurse si vjet i Ka bërë këtë librin që është edhe në shqip edhe në anglisht. Si duket e ka bler online normalisht. Kemi këtu pastaj edhe një çantë të cilën e ka sjell kjo shqiptarja që kam unë këtu afër për ditëlindjen e Katales, por njëkohësisht nuk ka lënë edhe pa dhurat edhe Koralin që i ka bler këtë kostumin me zemra. Është material shumë i mirë, material i butë, edhe shumë i mirë e i ngrohtë. Ky kostumi ka edhe kapuçin, edhe veshje të tjera, por që janë për Katalian. Është kjo bluza së bashku me tutat. E kam me një dorë tani telefonin, por gjithsesi ja, duket. Dhe kemi edhe një kostum tjetër për Katalean. Është në këtë ngjyrën roz, i thjesht. Këtu kemi edhe një çantë tjetër, në të cilën kemi dhurata të sjella nga halla e Kataleës për lindjen e Koralit, por normalisht e ka sjell edhe Kataleës. Janë këto bluzat, kjo është për Kataleën dhe e njëjta është edhe për Koralin, që do t'ja vesh një ditë që të jenë të dyja njësoj. Po ashtu edhe tuta, po tutat nuk janë njësoj. Këto janë për Koralin, këto janë për Kataleën. Halla ka sjell edhe çorape për Kataleën, disa palë, gjithashtu edhe për Koralin, po kështu disa palë. Edhe dy pako karamele, por këtu te çanta një kemi, sepse një e hapi Katalea që atë ditë. Halla erdhi me xhaxhin tjetër të Kataleës edhe sollën edhe kartolinat, të cilat kishin edhe vlerën monetare brenda. E siç e shikoni, shumë ditë e bukur sot, vetëm pak fare e fryn erë, por nuk është e ftohtë. Dhe tani unë sapo mora Kataleën nga kopshti. Është hera e parë që e marr unë faktikisht që këtë javë që ka filluar, sepse ka qëlluar që e ka marrë, e ka çuar dhe e ka marrë Arseni. Po kafja. Edhe po vem te kafja, thot Katalea. Edhe me qënë se është shumë ditë e bukur, siç po e shikoni. Do vem ta pim edhe një kafe këtu, të bëjmë edhe xhiro, se nuk ja vlen të futemi brenda me këtë diell. Po edhe te Fiu Fiu do vim, te lodrat. Ja ili Katalia, gjemra mami ti. Ishte lagur pak atje te kopshti, ishte lagur krahun. Edhe thoshte kam ftohtë. E ndërova tani edhe po shkojmë te kafja. Gjithashtu sot kemi edhe tremujorin e Koralit. Korali bën 3 muajsh sot. Pak më vonë do t'i bëj edhe setin e fotografive. Dhe kështu do të shifemi si do të na vijojë dita. Babi është te puna, baba. Babi po, te puna mama. People on the bus go up and down all through the town. Pastaj, e ndoshta në bazë, hapa në qatë, Open and shut, open and shut. Doors on the bus, open and shut. All through the town. E baby on the bus, wa wa wa, wa wa wa. Wa wa wa. E baby on the bus, wa wa wa. All through the town. Ku është nucja vogël që bën 3 muaj sot? He? Këtë i kemi veshur kur Katalea ka bërë 4 muaj. E kam veshur Katales. Nucja ime. Da? Një di mami që ke habitul. Pse ke habitul? He? Pse ke habitul? Mos më qes? Mos më qes? Mos më qes? Adelita ime ti e vogël. U shyli bukur. Kem ka ti vogla. Të U, tek sa vëlti o zot. Këti bën ti ato numlat? Buj ti bën numlat i nuqe. He, ti me? U, që pishti ime. Ça është kjo, mami, që po ha ti? Me ça është kjo gjella? Ça janë këto? Ja, seza. Seza. Pa tha edhe një? Seza. Thjerza. Thuaj, thjerza. Seza. Që mami. Katalea, pse nuk e ha mollën? Pse s'e ha mollën? Nuk do se ka babi atë mollën. Po jo se babi ka tjetër, zemër. Haje ti. Je, pa zoti, nuk e. Si për zotin? Ja, e ka babi. It's stuck, mommy. It's stuck. It's stuck. Yeah. Po çfarë është ajo që po hap ti? Është një pako, i ka se babi pako. Dhe bi une me kuar. E, po që sa keq që po e hap ti, e prishe kartonin. Mirë mëngjesi, sot është e diel, edhe sot kemi një diell shumë të bukur për jashtë. Ka një 2-3 ditë në fakt që ka dalë dielli dhe nuk ka qenë edhe ftohtë. Është diku tek 13 gradë më e larta. Po gjithsesi është e pranueshme, të paktën këtu ku jetojmë ne. Dhe Katalea, si që patë, është duke hapur këtë kutin. Kjo kutia ka brenda, nëse ju e keni kuptuar nga figura, për atë sa e patë, ka brenda një pjesë shtesë që do të vendoset karrocës së koralit. Edhe mu kalocën. Edhe ke ti, po. Dhe ajo pjesa shtesë është për Katalean. Për t'i për Katalea, kur ajo lodhet, mund të ulet atje, por mund të qëndrojë edhe në këmbë. Loni. Loni, mami. Erdhi Loni? Loni? Ku është Loni? Loni. E ku është Leoni? Ë? Ku është? Të shtëpia. Të shtëpia është. Erdhi Loni. Aty do losim? Po. Po, aty do losim. Hajde. Do lozësh ti me koralin, po. Shpirti im kur qesh ti. Që more? Telefonin. Uj, los, mami, hajde se të shkojmë atje te shtëpia te lojrat. Hajde, do afrohet dhe mami. Do afrohet dhe mami atje me zemër? Hajde. Jo te shtëpia jonë, jo, atje te shtëpia e lojrave, atje ku more atë. Hajde. Atje E kujt është kjo? Për mami. Për mami, në drita ime ti. Të madhen? Për të madhen ma? Dua të madhe? Ha. Na, të jo të vogli. Jo të voglin, mi ta fus mami këtu të voglin. Ha. Faleminderit. jotja. Faleminderit, o drita ime. Shuma. E faleminderit ti, o zemër. Më gjile. Ka zemër? Gjila të Të nxjerrim të këtu. Okej. Ashtu. Shiko shtëpia atje me lodra? Do luash ti birë atje? Shtëpia me lodra. Të bukur. Kështë jotja. Po është e imja, po mos i këput me. Të këqy, mami. Bravo, faleminderit. Po mos i këput me, jo. Jo, mami. Jo. Se i kanë mbjell ato tetat edhe gjagjat. Janë lodhur ata, mami, që ti mbjellin këto. Janë lodhur. E lodhur. Se kjo është jotje. Po, kjo. Kurse kjo s'ka gjë, mami, se këte, kjo ka mbirë këtu, vetë, te bari. Kurse këto të verdhat, jo, mami, mos i këput ti zemër, okej? Kush los ashtu? Ariu i madh? Ja. Po. Te Lola, te Mino, te Rozi Kaltroshi. Ha? A luajnë ata ashtu? Thoj babit, të do se ashtu ma ka nënë të telefoni foli. Ti flasim babit edhe ti themi që të selli makarona. Okej, ja ti bjem babit. Pip, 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 pip. Alo? Babi? Po, babi Katalejes je. Silli Katalejes makarona. Po, kur të vish. Silli makarona. Okej. Miru pafshim. Bjeli, bjeli. Ja, ti, do t'i flasësh ti? Bjeli tu. Okej, do t'i flasësh ti, ja ti bjerë mami. Pip, pip, pip. Ha foli ti? Shkemi, babi, shkemi, shkemi. Ama se me një pizza. Pizza të lutem, babi, të lutem. Të lutem. Të lutem. Apo baj. Miru pafshim. A zemla ime ti? Miru pafshim, ba. E si tha babi që do ta sjell tha? Okej. Mos i nim batu, mami. Mos i... Do t'i mbledhësh ti? Okej, mblidhi. Po ke edhe këtu, këtu në tokë ti mami, shiko? Këtu në mbërdhesh sa ka? E shikon? Mblidhi dhe këto ti. Mbushe plot. Bravo! Po zemla ime ti. Nuk ka. Ka me zemër plot ka, ja shiko. Ke plot atje lart. Shiko? Mblidhi ti zemër. Jo, nuk Të shikoj mami koralin. Mblidhi zemër. Jo, Okej, mi, mi. Që bën korali mamit? O qika ti bukla. O qika ti bukla ti mamit. Ja? Ja? Ti emel. Shiko, mami. Që mbushe me mami? Nuk sa shumë. Ua, sa shumë. Bravo, Lita ime. Do flasim, do flasim. Hajde, hajde flasim. Fol ti e para. Fol ti nuse e para. Fol. Fol ti gjoka e mamit, fol. Po tjetër? Fol prap si nuse. Fol. Fol. O zemra ime. Shiko, mami, shiko. E lëvize era, me mame, e lëvize era. O dritë. Po s'ka gjë, lëre se e lëvize era, se po fryn erë, mami, shiko? Italia. Që po bën, ma? Agjë. O zemra ime ti. Agjë. Këti, mama. Pse rri këtu, mama? Litu se do të li Do flasësh ti me nenën. E, pa hengje. nena. Bjeli nena. Do të bjeri ty nena, e mirë. Në më bërë të kjo. Hajde, a të flasi me nenën, vërtet? Ha? Hajde, flasi. Hajde. Hajde, shkojmë atje te korali. Shë si dridhet e era, mami? Ha shkojmë te korali. Shikoj ka lënë mami koralin. Shikoj kur ka lënë karocën, mami. Ku janë delet? Shiko. Si e vra mami ti? Po, ja, këtu. Ri Katalia. Me si kanë delin, Katalia. Delin. Me mami video delin, e? O, që të bukura që janë kanë, që si afroj mami? Si hana të barë. Qa fshin? Unë fshija. Telefonin, e fshin me bluzën e mamit. Më pa mua Katalia që fshiva kamerën e telefonit tani që po flasim me bluzën. Edhe fshin dhe Katalia telefonin e vet që gjeti këtu tek kjo shtëpia e Lodra. Ne jemi këtu te lagja edhe është kjo kafja që vim për herë, është këtu afër. Me këtë kohën kaq të bukur, dielli është i ngrohtë, edhe me këtë natyrë kaq të bukur që ju e patë deri tani. Korali po fle gjumë. Her her zgjohet edhe më duhet që t'i bëj ndonjë xhiro këtu këtej rrotull, sepse kur lëviz karroca, ajo fle. Edhe kështu për momentin jemi këtu me Katalin te ky stoli. Flokët e Katalisë, qa pratik. O të këtë që mami të flokëve. E boll e fshive tani atë? Ja, unë e do të fshij atë. Okej. Të vi video. Të bësh video ti, ta fshish telefonin tënd. Okej. Fshi. Ta bëj video një? Sot jemi djeshëm, se, se ta kap djelin, kushte djeshëm. Veç i video, edhe unë në bëj video. Ja, mami po bën video. Se i djeshëm, se unë e kap djelin, ko bëna video, i bëm. Po si djeshëm? Që do të thuash ti me këtë djeshëm? Dje. Nuk janë, se kuali po fle, kuali po fle. Se kuali vjen ka lota, më bëri xhiro mami nga blata dhe, ja, Bëri xhiro mami me karrocë koralit. Ja, se kjo lota tetën. Okej, mundohet Katalia të thot fjalët që thash unë deri tani. Ti ti që mami. Sot jemi djeshëm, Sot jemi këtu te dielli, po. Sot jemi të djeli, edhe pastaj ta ta mbyllim videon. Do ta mbyllim videon. Okej, e mbyllim. Mbylle ti, ta mbyll dhe unë. Jo, mos e bëj ti, Pse? Mos e mbyll, bëj një herë Po video. që do themi ne ma? Do thuash ti ndonjë gjë tjetër? Aha, Ha thuaj. Sot, Kemi jo, diell. Thoj ti, thoj. Të them unë. Ja ta them edhe një herë, atë që thash deri tani, se s'kemi ndonjë gjë të re tjetër. Çfarë do themi? Babin e kemi te puna? Hm? Kështu? Sot Katalia po qesh. Sot Katalia po qes. Katalia qes për ditë. Edhe që e morëm babin në telefon edhe i tham të sjellim makarona dhe pizza. Këta e dëgjuan se e the që parti, apo jo? Yes. Yes. Two airplanes. Two. Look, two. Two. Is a pig. Look. Is that? I shoot my way. Wish it any way.